Mes ditën e 16 qershorit një video intime nisi të shpërndaj me shpejtësi në rrjetet sociale. Nuk ishte as emër, as vend, vetëm datë, por nuk ishte as një dyshim. Në video ishte kryebashkiaku i Kukësit, Safet Gjici. Një skandal në Dukje Roz mori kryefjalën e të gjithë mediave në vend, e fill pas publikimit të saj, spak njoftoi nisje të një procedimi penal, por pa bërë të qartë se për çfarë akuze kishin filluar hetimet. Ndërsa spak la hapësira bosh, në sulm u hodhën edhe mediat proqeverisë. Diversionet ishin të ndryshme. Fillimisht u hodh dyshimi se pamjet ishin të filmuara në zyrën e Gjicit në ambientet e klubit të futbollit që ai ka në pronësi, Futboll Klub Kuksi. Por propaganda ra shpejt me një krahasim të thjeshtë të pamjeve me takime që vetë Gjici i kishte transmetuar më parë nga zyra e tij në bashki. Dyshimi i dytë ishte për një lidhje afatgjatë mes tyre, të cilën e pretendoi dhe Gjici vetë në njoftimin e tij të dorëheqjes. Por atë që po tentonin të thurnin mediat për të, Gjici e rrëzoi edhe vetë, duke shkruar në të njëjtin fjalim që kishte rënë prej një kurthi nga kundërshtarët e tij politik. Por më shumë se pamjet erotike, një tjetër video e publikuar nga gazetari Artan Hoxha tregoi më shumë për mënyrën se si menaxhohen paratë e buxhetit të shtetit nga të zgjedhurit e popullit. Më shumë ma thirr pak atë granitin që t'jape një detyrë dikujt aty që të merr në këtë gozë që ka projektin e qendrës ato. Tani, do shkosh do ta thrasë të që merret me këtë punë e qendrës. Dhe lesh ato letrat, po. Se si e ke duhet kalu me vendimin e këshillit këto ato. Se kam gjetë gjitha ato tokë 400.000 lekë. Por e vetëm 13 minuta, një kryebashkiak ishte gati që t'i jepte një tender një personi që as nuk e nite për t'i shpërblyer favorin seksual që shkëmbeu me të. Pas akti që ndronte një premtim për dhënjen e një tenderi për kastrimin e qenve të rrugës, para që do të përfitoheshin nga Alma K. Por për te diskutimeve, media shqiptare në këtë rast tregoi maturi. Në shumicën e mediave kryesore, pamjet u transmetuan të mbuluara, por duke lënë të kuptohej qartë asgjë ajo që ndodhi në zyrën e kryebashkiakut. Të dy aktorët janë në masën e arrestit, ndërsa media ka kohën për të debatuar mbi atë se çfarë është interesi publik, privatësia dhe kufiri midis të dyjave.